edhe një muaj na ndoj nga vend i pari i cili mbahet në Lugin, ku pritet të mbledh garues nga Kosova, Shqipëria si dhe nga mbar Lugina. Eventi mbahet më 22 mars 2020, duke filluar nga ora 10:30, ku nisja do të bëhet nga qendra Preshevës dhe do të përfundojë në qendrën e Bujanocit, duke përfshirë relacion prej 30 kilometrash nga Presheva, Rahovica, Shoshaja e Poshtme, Corotica, Rainca, Lotovica, Nasalc, Lloçan, Turi, Tornoci Madh e deri në Bujanoc. Tek vrapimi në Përlugin do të shpërblen tre vendet e para, klasifikimi përgjithshëm në dy kategori, meshkuj dhe femra. Vendi parë do të shpërblehet me shumë prej 400 euro, vendi dytë prej 300 euro dhe vendi tretë prej 200 eurosh. Mbi 80% e vrapuesve të regjistruar në garën vrapimi në Përlugin vinë për herë të parë në vendin tonë, kurse numri të regjistruarve ka arritur mbi 100 vrapues dhe dita e fundit për regjistrim do të jetë më 29 shkurt 2020. Siç kanë bërë të ditur organizatorët e këtij evenimenti nëpërmes një postimi në Facebook në faqen e tyre zyrtare, se gjatë kësaj gare ka aplikuar për pjesëmarrje edhe një vrapues i moshës 62 vjeçare. Personi me numër 100 është një vrapues i veçantë. Ai është Dashamir Çali, i lindur më 1958 dhe ka një performancë të shkëlqyer në vrapime të gjata. Ai ka marrë pjesë në shumë maratona ndërkombëtare. Maratona Milanit, Selanikut, Athinës, Budapestit, Beogradit, Jagodinës, Novi Sadit, Gjenovës, Prishtinës, Pragës, Zagrepit, Splitit e shumë të tjera. Ai vitin e kaluar ka përfunduar maratonën me kohë prej 3 orësh e 27 minuta. Ai është një person shumë i dashur dhe i respektuar, prandaj ndihemi të privilegjuar ta shohim duke vrapuar tek ne, thuhet në postimin e tyre. Gjithashtu, për të gjithë garuesi që do të nisen nga Prishtina për në Preshev për ditën e vrapimit, organizatorët kanë siguruar autobusin Falas, i cili do të niset në ora 7 të mëngjesit tek parkingu prapa Bororamizit ditën e garës. Kurse sponsorët aktual që kanë mbështetur këtë organizim janë Gorenje dhe Qendra Tregtare VM Center në Preshev.